Mirëmbrëma të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Për fillim të këtij edicioni, ju njoh me disa ngatitë kryesor. Objekti kulturo-sportiv në Lugish të Asit në gjendje të tmerrshme. Incident me armë mes bagjanakëve në Korish, policia jep detaje të refrastit. Rënoteve një objekt në qendrën historike të Prizrenit, reagon ecma ndryshe. Bar Center. Kompania e cila vepron nga viti 1979 në Zvicër dhe Liechtenstein, ndërsa nga viti 2005 Swiss Quality fillon punën edhe në Kosovë dhe rajon. Bar Center ju ofron autopjesë origjinale me garancion, vegla pune nga brendi zviceran Kraftwerk dhe aditiva për energjinë e veturës tuaj. Brend 100% shqiptar i prodhuar në Gjermani. Për të gjitha llojet e veturave posedojmë mbi 250.000 artikuj. Pjesët që nuk ndodhen në depo, u asjellin brenda 24 orëve. Prozit online ose përmes sistemit ambulativ. Ne do t'ju shërbejmë në tërë Kosovën. Produktet tona ju mund t'i gjeni edhe në 150 pikat partnere në të rajonin. Me zgjerimin e hapësirave të reja të showroomit, ju mirëpresim në panajrët shtëpiake që do t'i organizojmë. Par Center, your automotive partner. Objekti kulturo-sportiv në Lugish të Hasit është katruar dhe demoluar në mas të madhe nga mosmirëmbajtja, ndërsa aty tash kanë gjetur strehim edhe pëllumbat. Ishte përuruar me një aktivitet solem nga qeverisja e kaluar me 10 nëntor të vitit 2015, objekti ri kulturor dhe sportiv në Lugish të Hasit. Por ky objekt mjerisht ka marrë pamjen e një stalle për bagëtiv, është shndruar edhe në folet të pëllumbave, ndërsa dyert, dritarët dhe inventari tjetër është shkatruar dhe demoluar nga persona të papërgjegjshëm. Përfaqësuesi i fshatit, Bekim Nerjovaj, ndjehet i shqetësuar për gjendjen e rënd të këtij objekti, i cili kishte filluar të dëmtohet menjëherë pas përurimit të tij. Po shihet kjo gjendje e tij është e mjerueshme, jo vetëm e rënë dhe shkatruar në tërësisht. Fillimisht shkatrimi ka filluar nga era ku e ka hek kulmin, megjithatë pjesa tjetër është bërë nga të rinjit të fshatit banorët të pakujdesshëm, cilët nuk jetojnë të mirën e kulturës këtij vendi. Lidhur me gjendjen e këtij objekti, po ndjehet i shqetësuar edhe banori i këtij lokaliteti, Kemail Gegollaj, i cili thotë se shpesh kemi bërë thirrje që mos të dëmtohet nga banorët ky objekt, si ve kemi kërkuar që organet kompetente të intervenojnë në mirëmbajtjen e tij. Po vet faktet, vet pamjet tregojnë se gjendja e kësaj shtëpie kulturore është shqetësuese, e sidomos për banorët e fshatit Lubisht, cilët nuk kanë mundur ta shfrytëzojnë si duhet dhe sa duhet, pavarësisht kjerë nga mos mirëmbajtja atyre, apo edhe lënja anash nga institucionet komunale. Ju si banorë, a keni reaguar ndër njerë, kërë keni parë që kjo këtë dëmtohë? Po, kemi bërë reagimet vazhdushme për ndalimin e prishjes saj. Pas gjendjes që shihet, kemi bërë kërkesa në komune për rindërtimin e saj, mirë po ende në pritje. Përfaqësuesi i fshatit, Bekim Gegollaj, tregon se objekti ka filluar të dëmtohet së pari nga errërat e fuqishme, e më pas edhe nga persona të papërgjegjshëm, dhe se objekti ndodhet në gjendje të tillë, edhe për shkak se nuk është caktuar askush që të angazhohet në mirëmbajtjen e tij. Na kemi bërë kërkesa me shkrim, njoftime, kemi bërë takime me drejtorinë e kulturës, po megjithatë gjithmonë kërkesa kanë hasë në vesh të shurdhër tek Kuvendi Komunal. Ky objekt është ndërtuar në vitin 2015, nëse s'gabohu, edhe që në vitin e parë kanë filluar problemet këtu, sepse nuk ka pas mbikëqyrje, nuk është përcaktuar asnjë njerëz që të punojë ose ta mbikëqyrë ta mirëmbajë. Është lënë në mshirin e fshatit dhe për këtë arsye ka qenë problematike shumë mirëmbajtje. Madje siç e theka më herët, pakujdesia e njerëzve, mosdija e rinis që kjo duhet rujtër, ka ndodhë kjo që ka ndodhë. Përfaqësuesi i fshatit Bekim Nerjovaj dhe banori Kemal Gegollaj
I bëjnë thirje drejtuesve të DKRS-s dhe vet kryetarit të Prizrenit Myta Eras Kuka, që të intervenohet sa më shpejt në sanimin e dëmëve dhe riparimin e objektit, i cili është shfrytzuar vetëm dy herë në përurimin e tij dhe në ditën e përkujtimit të dëshmorëve dhe martirëve të këtij lokaliteti para disa vitësh. I bëjmë thirje drejtorisë kulturës, kryesisht kryetarit komunal të Prizrenit zotit Eras Kuka, që mundësisht të intervenojë në këtë objekt për ta rikonstrukturuar ose riparuar me po mundësin se shka mundu me bonë në tardhëmën, me gjithë që koha kur është ndërtuar dhe është shkatru, kjo nuk ka qenë kjo pushtet në qeverisje, ne i bojmë thiri që këta të mos hasi në veshin e shurëdhër, por t'i kthehen këti djepit kulturës, t'a renovojnë, po me gjitha të i bojmë thiri që edhe kur e renovojmë, nëse renovojmë, të mos e lojmë pa një zotë shpije që themi në shatër. Është gjuna, si themi ne, të lihet një gjendje e tillë, duhet të intervenojnë me pa tjetër me njëherë. Lidhur me këtë temë, ne kemi kontaktuar drejtoreshën komunale për kulturën e sport, Emilia Regjepi, e cila në ta përmes telefonit se shumica e sallave dhe tereneve sportive nuk janë funksionale dhe nuk shfrytëzohen nga të rinjë tanë, ve deri më tani, ato nuk i ka kontrolluar askush në përfshatra. Ve gjithçka që është bërë, ka qenë ndërtimi objekteve dhe harxhimi i parasë së shtetit. Do të japë maksimumin si drejtoresh, se do t'i rinovojmë dhe aftësojmë salat ve terenet për aktivitetet të ndryshme kulturore e sportive, nga të rinjët tanë në përfshatra, ka theksuar drejtoresha Regjepi. Mbrëm ka ndovur një incident me armë zbagjanakve në Korish, policia jep detaje rreth rastit. Mbrëmjen e djeshme ka ndodhur një përleshje me armë zjarri mes dy personave të cilët dyshohet të jenë bagjanak mes vete. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Prizrenit Togeri Shaban Osmanolle, ku thotë se pas përleshjes që ndodhi rreth orës 18:20 minuta janë arrestuar dy të dyshuar. Dyshohet se ka pasur edhe të shtona me armë zjarri. Policia ka sekuestruar tre armë zjarri të tipit revolve, tha ai. Njëri prej të dyshuarve me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje, ndërsa rasti është cilësuar si shkaktim i rrezikut të përgjithshëm. Në anën tjetër, mediat mësojnë identitetin e dy personave, DK dhe SD janë inicialet e tyre. Motivet të përleshjes sipas dëshmitarve, e cila zgjatet rreth 30 minuta, dyshohet të jenë të hollat. Oje që ECMA ndryshe reagon edhe për rënimin e një objekti në qendrën historike të Prizrenit, kërkon nga institucionet përkatëse që këtyre rënimeve t'i ndalet hovi. Organizata e ECMA ndryshe, cila është shumë aktive në mbrojtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore, ka reaguar gjatë ditës së sotme përmes një njoftimi se rënimi i ndërtesave të vjetra brenda qendrës historike të Prizrenit po vazhdon, pavarësisht zotimeve të institucioneve qendrore dhe lokale për ruajtjen dhe mbrojtjen e tyre. Gjatë fundjavës është rënuar ndërtesa vjetër në kryqëzimin ndërmjet rrugëve Rifat Krasniqi dhe Fekmilla Drovci që gjendet brenda kufirit të qendrës historike të Prizrenit. ECMA ndryshe ka dërguar kërkesa për sqarim dhe informim tek institucionet përkatëse lokale dhe qendrore rreth rastit në fjalë. ECMA ndryshe ripërsërit kërkesën për vigjilencë nga institucionet përgjegjëse për ndërprerjen e praktikave të tilla të rënimit të ndërtesave me vlerë të trashëgimisë kulturore. Këto praktika të qëllimshme apo të paqëllimshme jo vetëm për rastin e fjalë, po ndodhin edhe me ndërtesa tjera dhe ato kryesisht në fundjavë kur nuk ka monitorim të institucioneve. Ka raste kur ndërtesat e vjetra po dëmtohen edhe nga vetë pronarët, sidomos tash para fillimit të sezonit të vjeshtës, pasi që me dëmtim të pjesëshëm po krijojnë kushtet që strukturat e ndërtesave të dobësohen dhe në këtë mënyrë të krijojnë alibit për kërkesa për rënime dhe rindërtime në të ardhmen. ECMA ndryshe apelon tek institucionet qendrore dhe lokale që të investojnë direkt në mbrojtje, restaurim dhe rehabilitim të ndërtesave të vjetra si një zgjidhje të qëndrueshme, por dhe si mas parandaluese për evitim të fenomeneve të tilla që po ndodhin në terren, thuhet në këtë njoftim nga kjo organizatë. Të nderuar shikues, në vazhdim të këtij edicioni ju përcjell të tjera ngjarje të ditës së sotme. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës me metodën RT-PCR dhe në laboratoret private, janë testuar gjithsej 489 mostra të marra nga Shërbimi Spitalor Kliniko Universitari i Kosovës dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në terren, prej të cilëve rezultojnë 97 raste pozitive. Brenda 24 orëve nuk janë raportuar raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv.
Numri total i rasteve pozitive është 14.301 raste nga 54.924 persona të dyshim në virusin SARS-CoV-2 dhe 568 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 139 pacient, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 10.782 raste, kurse numri i rasteve aktive është 2.951. Gjatë vizitës zyrtare në Bruxelles, kryeministri i qeverisë së Republikës së Kosovës Abdullah Hoti është pritur në takim nga komisioneri i Bashkimit Evropian për fuqinësi dhe zgjerim Oliver Varhelyi, me të cilin bisedoi për zhvillimet e fundit politike në vend. Sipas një njoftimi për media, kryeministri Hoti e ka njoftuar Varhelyin për prioritetet e qeverisë së Kosovës në veçanti në menaxhimin e situatës së krijuar me COVID-19, për masat që janë ndërmarrë dhe për pakun e rimëkëmbjes ekonomike. Siç thuhet në njoftim, Hoti ka falendëruar institucionet e Bashkimit Evropian për mbështetjen financiare dhe teknike që i kanë dhënë Kosovës në luftimin e pandemisë. Ai po ashtu ka shtruar nevojën e përmbylljes sa më të shpejtë procesit të liberalizimit të vizave, duke theksuar se qytetarët e Kosovës meritojnë të lëvizin lirshëm sikurse popujt e tjerë, pasi që janë përmbushur të gjitha kushtet e parapara. Partia Demokratike e Kosovës ka nisur mbledhjen e nënshkrimeve për të kërkuar seancë të jashtëzakonshme për raportimin e kryeministit të vendit Abdullah Hoti lidhur me takimet e delegacionit të Kosovës në Washington dhe marrëveshjen e nënshkruar. Mbledhja e nënshkrimeve ka filluar të hënë ndërkaq PDK-ja gjatë ditës së sotme do të kontaktojë edhe me partitë e tjera për mbledhjen e nënshkrimeve për seancë të jashtëzakonshme. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Bedri Hamza ka thënë për Telegrafin se për shkak të rëndësisë së temave të cilat pritet të diskutohen, ata insistojnë që sa më shpejt të mbahet seanca e jashtëzakonshme. Ju njohim në vazhdim me dhënat sinoptike përmes grafikës. Objekti kulturo-sportiv në Lugisht të Hasit në gjendje të tmerrshme. Incident me armë mes bagjanakëve në Korish, policia jep detajet të refrastit. Rënoteve një objekt në qendrën historike të Prizrenit, reagon ecma ndryshe. Kaq dhe për sonte të nderuar shikues, unë ju falenderoj që na ndoqët natën e mirë.